Punëtorët e kompanisë pastërtia përsëri janë të pakënaqur me kushtet në këtë kompani. Gjithçka nisi prej dje kur një punëtor i kësaj kompanie kanosi kryeshefin duke e penguar në hyrje të objektit. Situata përfundoi me arrestimin e punëtorit me iniciale E.H. Sipas kryeshefit Basri Syla, arsyet për këtë ndodhi e për pezullimin e punës nuk dihen, madje as nuk ka qenë informuar se do të ketë grevë. Dje unë kam marrë punë si zakonisht, edhe kom gjithë dirën e blokune nga një kamion i kompanisë tunë, dhe njërin nga punëtorët, a i cili sot është në paraburgim, më ka zonë dirën dhe nuk më ka leju mu me hynë në vendin punës. Edhe si pasu e kësojnë, unë jam detyru me thirë policinë, ka nërë policia, e kam bot detyru në vetë, si është si pas ligjeve, regullave edhe detyru se përshkruar të tyne, dhe kam dhënë deklaratën në policia dhone, a i punëtorit tjetër edhe e ka dhënë deklaratën dhe më shumë nuk kam unë informacion. Më gjithë rrëtime se në kanë do të dje për shkak të blokimit të derës. Une asë një kërkjesë ndërume, asë një oftim, asë verbal e asë me shkrim, nuk kom posë për dje, që kanë më ndodhë ajë blokim, që kanë më ndodhë ato që kanë ndodhë sartë. Janë sot nuk janë në punë, nuk kom ide, kërkush nuk delë me thonë kërkjesët janë këtu. Cila do të qufë që do kërkjesa. Une sot në këto momente, kërpo vizet e mi uve, se kom asë një person zyrtor, asë një punëtor, asë një përfarsus, që delë dhe thotë që une, na punëtorët, e kemë kërkë partnerësi edhe adresujmë të une të organët tjera, të burdit, kush do qoftaj. Së kemë asë një ankesh, nuk kam është mjegut, nuk e di qka kërkujnë. Veç janë nonë, nuk dolin punë, kërkujnë sotë, si pas fjolëve, ju mund direkt, që me elshu nga paraburgimi Ndryshe thot njëri nga punëtorët, Skënder Sahiti tha se po kërkojnë dorëheqjen e menaxhmentit, lirimin e kolegut të tyre e po kërkojnë kushte më të mira. Kërkesat e punëtorëve janë me pakënaqësi ndaj menaxhmentit këtu që janë të menaxhuan. Ne e dini që kemi qenë greve edhe më herët për kushte që kanë lyp më të mira, mirë që janë e punëtorët. Përkundrazi këtu kanë filluar në hakmorrje ndaj punëtorëve. Kanë largu, kanë dënuar me 20% punëtorët në paga. Edhe revolta punëtorëve ka qenë dje, e është bllokuar rruga këtu, hyrja për mësmëri menaxhmenti këtu, se nuk janë kënaqur me këtë menaxhment. Këta prapë nuk kanë qyrë me pozitë, po zgjidhja aty në ka qenë arrestimi e kryeshefit shoferav. Edhe tash na kemi njërin në burg, mbajtje kemi, që kanë shpreh punëtorët në revoltë që janë pa kënaqur. Edhe tjetra është se punëtorët, kërkesa punëtorëve është largimi i këtij menaxhmenti urgjentisht me këtu, por ndryshe punëtorët nuk dalin. Edhe pa ordën personin që ne kanë arrestuar dje, punëtorët nuk dalin punë. Kërkesat e tyre janë pakënaqësi. Në anën tjetër, policia konfirmon arrestimin e E.H., ai është ngarkuar me 3 vepra, kanosje e personit zyrtar, pengimi punës e vetgjyqësi. Policia rajonale Perizaj dje rreth orës 8:19 ka pranuar një informacion se në kompaninë rajonale të pastërtia në Perizaj është një protestë ku punëtorët e asaj kompanie, diku rreth 60 punëtorë brenda oborit kanë protestuar, nikosisht edhe kanë penguar procesin e punës atje. Policia më njëherë me të marrë këtë informacion ka reaguar, ka shkuar në lokacion, ndërkohë ka shoqëruar në polici një person të cilin pas intervistimit nga policet hetus me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje për 28 orë, rasti është cilësuar pengim ndaj personit zyrtar, kanusje dhe vetgjyqësi. Kompania Pastërtia edhe në Facebook lajmëroi qytetarët për shtyrjen e grumbullimit të mbeturinave si shkasi greve.